Para disa vitesh do të ndeshej për herë të parë në një album me fotografi të vjetra të viteve 20 me emrin e fotografit Kolmaca. Dhe kështu gradualisht studiuesi dhe fotografi Qerim Vrioni do të niste kërkimin e fotografive me autorsinë e Kolmacës në albume, organe shtypi, në libra dhe arkiva. Në një rrëfim për kamerën e Report TV, studiuesi Vrioni ndalet tek figura e Kolmacës, por edhe tek rëndësia e fotografive që ai ka botuar në studimin pikëllim në një foto të vjetër. Kolmacën fillimisht e kam gjetur në një album fotografik për Vlorën. Kishte dy fotografi të Kolmacës, bëra në Vlorën nga vitet 16 deri në vitin 20. Më tërhoqën fotografit. Njëra ishte pejsazh, njëra ishte një fotografi me temë sociale. Disa nga 2-3 gratë të ngarkuara me shkarpa. Ndërko, gjeta fotografin në një gazet italiane të fotokopiuar, fotografi që është një plagosur dhe një vajzë me të. Nga kërkimet të ndryshme, gjeta që kjo fotografi ishtë botuar dhe në balinën e një libri, botuar në Itali në vitin 1913. Shtoj se ajo fotografie në atë gazet, gazeta ishte e maj të 1913. Fliste për artikulli në gazet, fliste për fundin e luftës balkanike. Dhe kjo i takonte luftës për çlirimin e Shkodrës ose për mos dorëzimin e Shkodrës trupave malazeza. Ndon se ka pasur tre studio fotografike në Shkodër, në Vlorë dhe në Tiranë, Vrioni na tregon se shumë pak detaje dihen sot për Kolmacën. Kolmaca ka shërbyer fillimisht si ndihmës te Koli Dromeno. Pastaj ka kryer një kurs në Austri për fotografi dhe ishte fotograf nga teknikisht shumë i sakt. Por kishte dhe sens artisti, se derisa ka bërë këtë fotografi, fotografi e rallë. Studiuesi Qerim Vrioni është autori 4 librave për fotografinë.